Për shëndetje miq. Mirë se erdhët në kanalin tim në YouTube Pasion Kuzhina. Në ditën e sotme do përgatisim një mëngjes të shpejtë dhe të shijshëm. Tu kam marrë 3 speca të kuqe, janë paksa të vogla. I presim specat në kubik. Natyrisht tiganit i vendosim pak vaj ulliri dhe e vendosim në zjarr të ngrohet. Nëse do kisha një specë të kuqe më të plot, atëherë do grija vetëm një. Tu kam 3 dhe të vogla. Specat i kemi gati, i vendosim në tigan. Do t'i japim kaurdisje të lehtë specave sa specat të zbuten pak. Këtu kam edhe disa qep të njoma, natyrisht pjesën e gjetheve, i grim edhe qepët. Në një tas thyem 3 vezë. Shtojmë pak kripë. Natyrisht gjatë kësaj periudhe dhe përzijem specat. I grim pak piper të zi. Shtojm pak ginger, mirë na bën gingeri në këtë periudhë. Natyrisht edhe pak armuskat. Thjesht me një pirun i përzijem. Pezët i kemi gati. Pishtojmë dhe pak vaj. Me kujdes, fillojmë të shtojmë vezën. Filluar të mpikset vezë. E shpërndajmë specat gjithandej. Shtojmë edhe qepët e njoma. Këtu ka marrë pak djath për picën. Pa unë piksur plotësisht vezë, shtojmë djathin për pizza, por e coptojmë më parë. I vendosim kapakun dhe e lëmë që djathi të bashkohet me përbërësit e tjerë. Djathi u bashkua me vezën dhe me perimet, në këtë moment e largojmë nga zjarri. Në më pak se 5 minuta me shumë pak përbërës dhe kemi një mëngjes të për të shijshëm dhe të shëndetshëm natyrisht. Këtu receta jonë përfundon. Faleminderit që më ndiqni.